poate în creștini, în simte de oameni parasis, ascund cu problemă contra cuptici, ca mă rog, la realitate, islam, la intelectuală, musulman, în parasis și pris. Dar trebuie să vărtele. Kjo është e vërtetë, domethënë, ishte turp, ishte fatkeqësi, domethënë, që njerëzit më të shquar, të cilët kontribuan në pavarësi, nuk përmendën, nuk u dekoruan, nuk u vlerësuan etj. Normalisht që ne kemi mbajtur shëndet, kemi folur për këtë tematikë në hutbën e kaluar, 27 dhe 20 firmatarët dhe aktet pavarësisë kanë qenë moralarë, vjetarë, intelektualë, mështënonë. Dhe në përtet, kërë ishte e qëpëtyqme që ndodhën të qimë vjetarë pavarësisë, që nuk përmenën dhe nuk u vlerësuan, se të kanë qenë pikërës të fjata atyre një për shqipasëve që edhe u bë pavarësia. Po në shpesën që ata prezonë mështë të bumë rrasë të qërë, sepse politika njërzorë,